Sa li Berisha zgjodhi që ditën e Krishtlindjes t'ia dedikonte qytetarëve, duke ju përgjigjur pyetjeve të tyre në mediat sociale. Në një bashkëbisedim online, një ditë para vendimit të gjykatës për arrestin e tij, kreu i themelimit tha se shqiptarët po festojnë në diktaturë, teksa krahasoi kryeministin Rama me presidentin rus Putin. Kërkon të arrestoj kryetarin e partisë më të madhe politike opozitare, Vladimir Putin. Këto kohë ka zhdukur Navalnin edhe nga burgjet, nuk dihet se ku është, se ka frikë se mos Navalni do të regjistrohet si kandidat për president. Edi Rama bëri të njëjtën gjë. Nuk krijojnë kundërshtim me ligjin regjistrimin e emrit tim si kryetar koalicioni. Prej javësh ish kryeministri kërkon mobilizimin e qytetarëve, por në protestat e fundit ata që ju përgjigjen ishin të pakt. Berisha kërkoi sërish prej tyre që të bashkohen me opozitën, pa pritur të reagojnë ndërkombëtarët. Duhet t'u them se askush, cili do qoftë, nuk do vi, as të protestoj për ne, as të bëjmë mosbindje civile për ne. Atë e kemi në dorë tonë. Dhe u garantoj se sa më të fuqishëm të tregohemi ne në protestën tonë, aq më e madhe do të jetë mbështetja jonë. Teksa pret vendimin e gjykatës për ta izoluar në arrest në shtëpi, kreu i themelimit pohoi se nuk ka ndërmend të dorëzojë drejtimin e partisë, kur u pyet nëse po mendonte për një pasardhës. Në këtë situatë, Partia Demokratike do ta drejtojë Sali Berisha. Historia e arrestit të liderëve të opozitës nuk është e re. Diktaturat e kanë përsëritur dhe kjo po ndodh. Edhe pse u treguaj rezervuar në detaje, Berisha pohoi se me punët e përditshme partijake do merret kryesia e ngushtë e rithemelimit.